بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تندرور جمالي أنسم مفيالنا بين عمر صلى الله عليه وسلم الركتيمن ذشينيات نروك të robit që duhet t'i kalon drejt gjenetit Allahu Gjellë Gjellalu. Andaj tha për nga mërë alai salatu e selam, rrinë në dunia si më koni gurbetit apo kalimtar i rastit. E kalimtar i rastit edhe gurbeqia duhet bëhen gati për uthimin e tëre. E uthimi i muslimanit është drejt gjenetit Allahu Gjellë Gjellalu. E gjëja e parë që duhet t'a përcakton aj janë adresat. Andaj përmendëm adresën e parë që e përmendi pejgamberi alayhi salatu selam, dhe ajo është sidku, besnikëria dhe lënia e rrenës. Nuk niset adresa e sakt pa laku ka besnikëria, dhe asnjëherë mos me lakua nga rrena, nga se kjo ja prish njeriu rrugtimin e vet për ka Allahu xhelalu. E dyta që i duhet një udhëtari është mjeti transportues. Me çka do të mrinte veni? E në akhirat nuk shkohet me kerë, e as me tren, e as me anije, e as me aeroplan, e as me raketa, e as me as një sen. Me qka shkohet? Shkohet me zemër. Shkohet me zemër. Ka thonë alayhi salatu selam, innama al-a'malu binniyat. Allahu i shpërblen veprat si pas njetit. Pra kretë që është këthejet e njeti i robit. Kretë që është këthejet e njeti i robit. Andaj nëse ka njet të pastër, e që një jeti qëfar i bije, kanë dhënë djetarët el kazt. A e përmena na, kër e bojmë një vepër, i thojna me kast edhe pa kast. Se ka bo me kajst, i thojna. Qa do më dhënë kast në gjuhën arabe? Kast do më dhënë synimi, qëllimi, e ka bo me qëllim. E një jeti do më dhënë, qka do që të bajsh me e synu zotin tanë, te bareke u e tjara. Andë nëse qëllimin dunja është që me e knaqë Zotin të bare kjo e tjera, edhe të voglat që përblejër. E nëse nuk është qëllimi Allahu, edhe të mdojat zvoglohen. Andaj e patë në surën e Al-Baqara se si Allahu veprat e mdoja prej dhënjës e pasuris, si përshkrujti, ke me theli Safuanin alejhi turabun, një shembul e pruni Allahu për ata i cili punon pa njet. Qka tha? Shembuli i pluhurit mbi shkambë. E vjen një shi, e sabe huabilun fetara ke husalde. Vjen një shi edhe e merë, shikoni, e merë shiu edhe e largon pluhurin. Vini rete një jeti i pasër. Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, methelu ledhine junfikune emualehum fi sebilillah, ke metheli habbetin embetet seba senabile, fi kulli sumbuletin mietu habbe, wallahu ju daifu li meje shau, wallahu vasion alim. Shikoni njeti shka i ban punës. Thot Allahu Gjellë Gjellë në surën Al-Baqara, shembuli i atyre njerëzve që japin pasuri fi se bilillah, në rrug të Allahot. Vini re këtu, endes se ka përmen qëllimin, po e ka saktu që përmen, është e sakt, ka njetë pasër, a jetë tjetër do të vjene një jeti i pastër. Shembulli atyre që japin pasuri për Allah, që ka thonë, është si kur shembulli një kokrë. Këtu e ka zvoglu veprën, e ka rritë rezultatin. Te aj pa një jetë e ka rritë veprën, e ka shujtë rezultatin.
sepse me një jetë është. Çka thot Allahu gjë? Kjo është si kokër. Si një kokër kur e gjun. E një kokër, thot Allahu gjëluala, e hedhë robi me një jetë pasër fi se bilillah. Thot Allahu gjëllë gjëlalu, ajo kokër, çka ndodhë ma atë kokër? Allahu e merë atë kokër, edhe e banë, si kur shembuli i, mbjellive që ka i bojnë ana. Apo, ajo kokër i ndjerë 100 filiza, 100 deg. Në çdo deg, ka nga 7 kalin. 700, thot Allahu gjele gjelalu, Wallahu ju da'i fulime njësha, Allahu me dashë aja pa lama shumë. Pini kokërre 700, me dashët e shtona lama shumë. Qka e rriti? Fi se bili la, njeti. Njeti e rriti. Kjo, thot Allahu gjele ashtë, pinja 700. A kure ka përmend Allahu knatësin e Zotit në vepër, e ka prun këtë një shembul tjetër. Në surën e Bakara, ma ndej, masi e përmen, Allah, shembulin e mirë, e cilë, shembulin e keq, pasaj e cilë, prap një shembul të mirë, i cilë e ka një jetin e pasër. Thotë Allah u gjeluala, wa methelu ledhina jun fikune, emualehum, i bëtiga e mërdhatillah, wa të thbite min enfusihim, shembuli atyre të cilët, parët i japin, këtu e ka përmen kënatësin e Zotit, ka thonë, duke kërkuar knatësien e Allahot dhe me vërtetu imanin e vetë. Që ka thënë Allahu gjelluala? Ke me theli gjennetin bi rabuatin e sabe hawabilun fe atet ukële ha dhefejn. Thëtë Allahu gjelluala, shembulli ati cili për Allah punon, për knatësien e Zotit gjelluala punon, si është një shembulli kopshtit të madh, e ka që gjenne, një gjenneti madh, një kopshtit madh në një rafshnalt, një kodër e jo e lartë, e merë një shi i madh, e merë një shi i bereqetshëm, i ashton në bereqetin Allahu shumë fish. Fa in lem yusib hawabilun fatal, wallahu bima basirun bima ta'malun. Edhe mos më rrok shi i madh, edhe vesa e vogël që ka rrok, edhe pikat më të vogla që kalojnë aty, ato e rrisin sa e ka e bereqetin. Kjo është kur e kije për hirtë Allahu të bareke vë tjala. Andaj nëse lexojmë Kur'anin e shohim se kret aj motori që e hec veprën cila është një jeti. Nuk është puna e jashtme, puna e jashtme e rezultati. Ajo është e brendshmja. Andaj në e shohim në surën e Bakara se Allahu gjë kur e ka përmen atë rritin e lartë të haxhive. Fe idha qadhaitum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum aw ashadd dhikra. Thëtë Allahu gjele gjelalu, kur t'i krini ceremonit e haqit, përmend në Allahun shumë, si kur që përmend një babalar të juve, apo ma shumë. Dhe tani vëzër, para me ndone, në surën e Bakara, në tregonë Allahu qish lutë njërzit. Një njeri para me në e kështu, ka shku në haqë, apo ka shku e në para qabës, umre, apo kjo ka zbrit para rabët, sa to kanë jetu që aty. Ka shku para qabës edhe i ka quj durt. Lëzone, Allahu thënë Kur'an, Femine nësi me jekulu Rabbena atina fit dunia. A mungë para mendoni, që banë njeti? Kik asë ka rëgju para që kur gjo. I ka që dur ka zoti, o zot, mjep të mirën këtë jetën e kësaj bote. Ka që, s'ka ditë më lutë ma shumë. S'ka ditë më lutë ma shumë. Njetën e ka, njetën e kësaj bote. Thëtë Allahu gjera, female hum fil akhirat i min khalak. Në akhirat kur gjo së në mërky. Pse? E pa të njetën dunja, po. Disa njerës të janë. Edhe kur e lutin zotin e lutin për këtë dunja. Asë njëra nuk dhe do zot ma mundëso me falë namazin, më përçëndron namaz, ma mundëso me dhonë zëqatin, ma mundëso me bo haqë, ma mundëso me lalë haramët, ma mundëso me konë muslimani mirë, ma mundëso me konë i devotëshë, ma mundëso gjenetin, më largu më apizarmit. Zdi mu lutë kështu. Ki kër i kujto o zoti, shnetën o zot, parët o zot, duqani o zot muslivrite, o thama, Allah o thama, kene me t'i dhonë, mosu mërzit, që ati kimi pasë, a ma në akhirat kur gjosën merë. Wa minhum men yekulu rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Fadallahu jallahu ala. Ka disa njerëz tjerë njët edhe ki dur ki duraj, ama zemër tjetër ka do të erë thonë, o Zot, na jap mira në dunja, ama edhe në akhirat na jap mira, shpoton pizarnit, ma jep gjennetin, ma mundësot knatësin në atë bot. Thëtë Allahu gjellora dhe thonë, o zotëru në pizarmit.
Thëtë Allahu Gjelluala, këta e mori shpërblimin të plot. Këta e mori shpërblimin. Edhe në dunjasu më nëngësot, edhe në akhiret, ja jep Allahu Gjelluala, Allahu e ka hesapin e shpejt. Andaj të ndëruar që më të li, qka dalon mes lutjes parë dhe dytës? Zemra. Ki ka pas durt, ki ka pas durt. Ki ka lut për dunja, ki ka lut për akhiret, edhe për dunja. Andaj, qka dëshirojmë Zotin a jep? Innem el a'malu bin niyyat. Allahu i shpërblenjës si pas njetit. Andaj, uthtoni. Uthtoni drejt Zotit me njetet e juve. Të pastër ta prejtëre. Jo të liga prejtëre. Andaj, Zotit ja vështison dikujt jetën me njet. Qysh ja vështison? Ka thënë Hasan al-Basriu, i vështisohet ziliqarit jeta pa bë kur gjo. Ziliqari, ai që ka smir, zili, haset. Ai njeri pa bë kur gjo, hiç pa bë kur gjo, i ngushtohet jeta. Ka mundësi e ka shpirën e gjanë, ka mundësi e ka veturën e gjanë, ka mundësi e ka pasuri, ka mundësi e ka familje. Zmohet rahat. Pse nuk bëhet vëllai rahat? Se atu mirë me filanin, me alanin, suba, qire fil, tu e këshira i logarin e huj, i ngushtohet shpirti, ka thënë Hasan al-Basriu, gjuna i mjeri duko si kur mi pas bëhë zullum, a zullum qara. Keni pas ziliqarin? Ti shkone mi, ti thu, ta mëshiroj, aja zullum qarë. Se aja ka i nati botën, me qka e ka prishki rahatine kësaj bote? Me zemrën e vetë. Valoj, ka mujtë mu lirue. Ka mujtë mu lirue me thënë, elhamdullat, Zoti ju ka thënë robet vetë sa ka dash mi u thënë. Edhe ka mujtë mu lirue me kaqë. Andaj të ndëruar që marli, dunjaja është me një jetë. O e fitoj në gjennetin me njetet e tona, me pasërtit e tona, normal vepra këtu është, e pa diskutushme, se njeti i pasë shkon me vepër. Ama pa e pas njetin, nuk ec njeti transportuës drejt Allahut të bareke vë tjala. Andaj Zoti Jon Gjellë Gjellalu, në kamësuar në shumëri ajeteve kuranore, dhe për nga mberi Jon sallallahu aleyhi sallem, në shumëri hadithëve të ti, se njeri ju shpërblejet me, me njetin e vetë. Dhe ka thonë alai salat dhe seram, dhe kjo vlenë për plot njerëzi që po jetojmë këtë krizën e vlezërve tonë në Gaza. Allah i ndihmof ja Rabbel Alemin. Ka thonë për nga mberi sallallahu alai sallem, hadithë ka ndihmën Bukhariu, duke ecë në një rafshnalt kodër të përpjet për posht, përpjet për posht, sahabët e mëzëm në luft. Dhe ju ka thonë alai salat dhe seram, ka thonë i kumlando njerëzin Medine së në kanarë në luft me juve. Ato shpërblimin kanë me marë si ju. Sahabët janë qudit, kanë thonë, ja Rasulallah, ato të nejnë shpite veta, mu konë shpërblimin si na? Na kena dalë me luftu? Ato janë shpi? A njësoje kena shpërblimin? Qka tha për nga me sëram? Po, njësoje kanë shpërblimin. Pse? Habese humul udhër. Ata kanë një arsye. Allahu ja u dini jetët. Andaj, mësë jep shumë zor. Allahu ta dini jetin edhe për Gaza, edhe për Palestinë, edhe për vëzit e tu që ti nështë të thu për shemë se i do. Por në gjithmonë e tërheqem atë paralelën. Nëse nuk i dojë musliman të këtuit, a mos valin atë urrejnë për atë atje? Nuk e dojmë vlavin tonë këtu, a mos valin nuk e natë sinqerë që e dojnë atë atje? Mu pas konë ti me pas linë nga Gaza. Ty se kështë dojnë atë vlavin tanë aty. Andaj, Allahu i shpërblej njëzë si pas një jetët. Andaj të apin nga mbira li salatu selam, sa prej umetit tem vdesin shehida, a ata vdesin shtretërit e tëre. Në shtretër. E që shtretër? Sepse Allahu ja ka dit një jetin. Shehida, di shka i bjo shehid. Shehidive dëshmitar, të e këtë shahadetin, shehid, shahade. Me e dhonë shahadetin, mu kanë dëshmitar i Zoti Gjelle Gjelalu. Allahu i ka qujtë ulemat shuheda. Shehid Allahu ennehu la ilaha illa hu. Wal malaikatu wa ulul ilmi qa'imun bil qist. Allahu ka bë dëshmi shahadet se veç ai meriton adhurimin dhe melacët kanë dëshmu dhe dietarët kanë dëshmu. Ata që dëshmojnë e ka bitëre që nuk dëshmojnë. Andaj Zoti Jon Xhelel Xhelalu na shpërblen neve mbas të jetëve tona. Nëse Allahu di në zemrat tona, dhimbta për vëzrit ton, Allahu na arsyeton. A nëse Allahu nuk di në zemrat tona dhimbt reale, sinqert, që ta plas zemrën, që ta kput zemrën. Atër në kotë e kena pëse, si ku që përdojnë përdojnë, s'po më zëgjumi. Nuk e dim në atë zëgjumi, a nuk zë. Ti neve në thue, se s'po të zëgjumi. Por Allah e din se atë zëgjumi ajo. E lusim Allah unë t'i pason një jetët tona.
ti pason zemrat e tona, ti pason shpirtat e tonë. Elusim Allahun xhelel xhelalu që Zoti jon te bareke ve teala ti ban trupat ton që ta ken haram xhehenemin ya rabbel alamin. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhelel xhelalu na mundson që të bëjmë vepra të mira, të bëjmë kabull të Zoti jon te bareke ve teala. Elusim Allahun xhelel xhelalu në këtë ditë xumaje, ditë të madhe, ku ka thënë pejgamberi alayhi salatu selam, ka një çast në këtë ditë nëse çollohet, Allahu e pranon duajën. Elusim në këtë ditë që Allahu xhelel xhelalu ti ndihmon vëzit ton në Gaza ya rabbel alamin. Elusim ato tortura, ato gjenocide, ato vrasje të makabër, ato vrasje të papara, ato vrasje të njerëzve të pashpirtë, njerëzi kriminel, njerëzi të cilat vrasin pa kur farë regulli. Elusim Allahun që Allahu të gjitha ata t'i ban prej banorëve të gjennetit. Familjarë që u kanë mbet, Allahu t'ju jap sabër. Elusim Allahun xhelel xhelal që Zoti jon te bareke ve teala ti çel sytë muslimanëve anë kanë botës ya rabbel alamin. Elusim Allahun te bareke ve teala që Zoti jon xhelel xhelalu na mundson që të bëjmë vepra të mira me islam, të rritemi me islam, të zhvillohemi me islam dhe t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut me iman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم انصر إخواننا في غزة يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة يا رب العالمين. اللهم ارحم موتاهم وجرحاهم ومرضاهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم شهداء يا رب العالمين. اللهم انزل عليهم رحماتك يا رب العالمين. اللهم انزل عليهم رحماتك يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم. اللهم أرنا بأسك في الظالمين. اللهم أرنا جبروتك في الظالمين. اللهم أنزل على اليهود بأسك القوي يا رب العالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك المجرمين بالمجرمين. اللهم أنزل عليهم بأسك وسلطانك وعذابك يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم يوم أسودا. اللهم أرنا في الظالمين يوما أسودا. اللهم أرنا في المجرمين يوما أسودا. اللهم أنجل المستضعفين من المؤمنين يا رب العالمين. اللهم فاغفر لنا تقصيرنا في إخواننا. اللهم فاغفر لنا تقصيرنا في حق إخواننا يا رب العالمين. اللهم أيقظ المسلمين في العالم يا رب العالمين. اللهم أيقظ المسلمين في العالم يا رب العالمين. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.